Në orët e para të paraditës, Komisioni Komunal Zgjedhor në Aferizaj ka filluar të shpërndaj kutit dhe kabinat e votimit, por në të njëjtën kohë ka pranuar edhe materialin e ndjeshëm nga KQZ-ja. E ajo që bie në sy në paketimin e materialit të ndjeshëm zgjedhor të sjellur nga KQZ-ja, është në bishkrimi i Ferizajt Uroševac, por sidoqoftë, kjo nuk e pengoj askënd për të vazhduar tutje. Kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor Shaban Regja tha se ky material i ndjeshëm zgjedhor, sipas planifikimeve, do të shpërndahet nesër në orët e hershme të mëngjesit nga Komisioni Komunal Zgjedhor nëpër 147 vend votime sa janë në këtë komunë. KQZ-ja është si era e tjera, bile kësaj radhe jemi edhe më të përgatitur edhe me personel, po edhe me kemi gatishmëri që ditën e zgjedhjeve që është nesër ta përballemi kështu në mënyrë të qetë, në mënyrë të suksesshme dhe të dalim zot të gjitha aty në detyrat që ka parashtruar para neve Komisioni Qendror Zgjedhor. Vetëm sa të po shihet jemi duke bërë shpërndarjen e materialit jo të ndihshëm apo jo sensitiv, do të thotë kabinat e votimit, kutit dhe materialin tjetër administrativ, i cili do të hyjë në punë ditën e zgjedhjeve. Pastaj, në ndërkohë kemi pranuar materialin e ndihshëm, ku hyjnë plot votimet dhe vulat e disa materiale tjera, të cilat do të shpërndahen nesër në orët e hershme të mëngjesit, në mënyrë që në orën 7 të gjitha qendrat të hapen me kodat dhe votuesin e parë ta gjejnë të na gjejë të përgatitur ashtu siç na ka ije. Po, gjithçka është gati me vula, me pjedutime, gjithçka pra për nesër janë? Po, të gjitha kemi pranuar në depon tonë, tash do të bëjmë të themi verifikimin e ati materiali, do të shofim, do të shpëndojmë në për vendvotime dhe besoj që në orët e hershme të mëngjesit do të jemi të gatshëm për shpëndarje. Po shihet këtu prania e madhe e forcave policore, do të thotë edhe mbrenda objektit kemi njësi speciale të cilët e harruin tërë ditën edhe dhe në shpërndarje, gjithashtu edhe nesër kemi edhe për cilën materialit të flet votimeve dhe materialit tjetër të ndjeshëm e kemi nën për cilët të policisë. Deri të shkojnë në shkollë, gjatë të tërë procesit votimit dhe deri sot të kthehen në depot e Komisionit Komunal Zgjedhor, pastaj edhe pej depot se kemi për cilën policisë deri në Komisionin Qendror Zgjedhor në depon ku në qendra e numërimit të rezultate. Regja tha se në këto zgjedhje kanë shtuar 8 vend votime të reja, pasi është rritur numri votuesve të rinj, kurse uron që shkalla e daljes të jetë më e madhe se zgjedhjet e tjera. Numri vend votime është 147. Do të thotë herën e kaluar kemi pas 139, tash janë shtuar 8 si pasojë e rritjes së numrit votuesve për ndikon 3500 votues të rinj. Nuk kemi evidencën se sa janë lëshyer nga evidenca, nuk kemi këtu vetëm rastin e vdekjes, por kemi edhe humbjes së shtetësisë, kemi edhe lëvizjes së popullsisë edhe ka mundësi edhe ndryshimi i vendbanimit, do të thotë ka mundësi nuk kemi ne këto dhona dhe mund vetëm të supozojmë diçka të tillë. Po jemi munduar na me forma, me mekanizma të ndryshëm për ta arritur një vendesim më të madh. Nuk di sa ja kemi arritur, mirë po këto janë përpjekje të themi të kahmaqme të Komisionit Qendror Zgjedhor, mirë po është vështirë të arrita e shkolla e mjaftueshme e vendisimit që për shembull të dalë mbi 60% apo mbi 70%, sepse shkolla e daljes në votime është 50%, si diku 42-47% varësisht prej zgjedhjeve lokale apo parlamentare. Kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor në Ferizaj tha se nuk kanë pranuar asnjë ankesë gjatë fushatës zgjedhore, po ashtu shpreson që nuk do të ketë as shkelje gjatë heshtjes zgjedhore. Ndryshe në komunën e Ferizajt, numri votuesve është mbi 111.000.